shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në Përputhen edhe sot, ku në fakt do të jetë një program i gjatë ku do të ndalemi në momente të ndryshme për t'i diskutuar bashkërisht në studion. Dhe ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje Arjan Kronomi. Në fakt po i afrohemi fundit të sezonit, edhe sigurisht që struktura e programit ka ndryshuar pak sa nga dita në ditë për të sqaruar edhe gjitha ato ngjarje që kanë mbetur pezull prej kohësh edhe debate të diskutuara këtu brenda në studio. Duan her pas herë të rikthehemi për të nxjerrë ato përfundimet. Megjithatë, ka patur edhe situata të tjera përgjatë gjithë këtij sezoni. Ka patur pëlqime mes protagonistëve, ka patur mospëlqime, ka patur nga ata personazhe që janë bashkuar programit me qëllime të qarta, me preferenca të caktuara, po ndoshta nuk kanë patur mundësinë që të marrin vëmendjen e vajzës apo djalit që ata pëlqejnë. Në fakt, gjatë gjithë këtij sezoni kanë qenë vajzat ato që përzgjidhnin djemt për takime. Dhe djemt nuk e kanë patur këtë mundësi. Por sot, meqense jemi në fund të sezonit, do të donim të japim mundësinë në njërit prej djemve që për sa kohë ka qenë pjesë e programit, nuk ka patur asnjë takim me asnjë vajzë. Ani. Po. Ne sot do të japim mundësinë e një takimi 4 minutësh edhe ti të tregosh veten, sepse nuk të kemi parë asnjëherë një takim me një vajzë. Ti me cilën nga vajzat do ta doje këtë takim 4 minutësh? Dhe më pas sigurisht vajza vendos. Jo atë që mendon. Me të tëra. Ma një minutë se cila. O zjedhë dhe Olan. Me Olan. Oh, okej, okay, Murat, njeri nga dy, në dy do ikte. Me Ola. A me pranoj tani ma? Kanë dalur. Si të mi gjithë gjithë kohës janë dhe Murati, këshu që. Po pranoj Murati, pranoj dhe. Po Murati. Wow. Ja, që shkjo. Jo, nuk e të unë. Është transfer 4 minutë që mos e kini këtë. Shikon, nëse do të doje ta njihe anën, është ideja. Nëse ti nuk e asnjë lloj interesi pastaj për ta njohur atë, ç'kuptim ka të bëni këtë 4 minutë me njërin tjetrin? Nuk e di, më vjen shumë keq, por nuk e di. Gjitha intencionet e mia janë te Murati. Tek Murati. Ani, një vajzë tjetër? Antonelën e ka pas. Pranoj. Pranon, Antonella. Antonella. Do të shohim në pjesën e dytë të programit 4 minutëshen e Antonellës edhe të Anet, vetëm pas pak. Por tani, te ty do ndalesh, Amurat. Ora, unë kam një gjë për Ola. Qëpar gjë e ke? Do t'jap një gjë. Qa ke pruat, bebin që ka dojnë lojme? Jena pak për pak për në pak. Mitë, se do ndalë në nda të. Vetëm pak. Po, të të marrë me një vishë të ullë për Ola. E mora, për gjemë për të ngrënë, vla. E ka ditë ndje sot, Ola. E pak lava, ka. E ka ditë ndje në Ola sot. Edhe 100. O, edhe 100, Ola. Edhe 100 vjeqë. Po ndërkohë unë nuk do doja në fakt që ta prishja këtë moment të bukur mes ju të dyve, por jam e detyruar ta bëj sepse duhet të sqaroj disa lajme më radh që kanë qarkulluar nëpër portalet. Nëpër portale shkruhet që ti jo vetëm që je në një lidhje, por së shpejti pret të bësh baba. What? Kam parë domun shumë, ka dalë shumë lajm kështu si si këtë. Po nuk janë vërtet, nuk e di kush po zgjet kështu lajmat. Edhe ka dalë mes muajit ajo vajzë që kam bërë ortak. Edhe ajo është shumë e qetësuar për këtë muhabet. Edhe do të thoja, këtu janë gjërat nuk janë vërtet. Edhe jam shumë e kështu. Bëhet fjalë për të njëjtën vajzë që diskutuam edhe me Olën, për ortaken tënde. Po. Po prapa ju ka dalë nëpër portale dhe portalet supozojnë që ajo ndoshta mund të jetë edhe shtatzan dhe ju jeni në një lidhje të dy. Po ka dalë kështu një lajm, nuk e di pse ka dalë kështu, sepse nuk janë vërtet. Po nga janë bazuar për një gjë të tillë? Po vëllai nuk e di, bora. Mos e ka shpiksim ditë. Po do të një tjetë gjithë për shaka. Si zakonisht në gjitha thashe teme, jo s'ka problem. E mora si shaka. Zakonisht thashe teme që kanë qarkulluar në këtë studio, portale dhe gjyrat, më kam vërtetuar që ku ka zë së është pa gjë është një fjalë. Bravo. Me gjitha të shpresoj që mos jetë rastë, Murat. Jo, jo, s'ka shansë në erë. Ajë se do e vërtetoj mas në mërë. S'ka që do vërtetoj me kohën, që që. Se vërtet apo jo? Me ajo vajzë nuk kema asë në vidje, veç punës, veç një bashkë punim. Edhe ajo është shumë e qesuar për këtë mobet, edhe familje saj shumë e qesuar. Edhe do e thoja nuk e janë vërtet ato gjerat. Nuk e janë të vërteta. Ola, ti si pritë këto lajme? Lajmi i dytë më duket i pavend komplet, kurse pjesa e parë ishte thjesht një dyshim dhe një sqarim më shumë. Ishte pjesë
inati që nuk më kishte thënë Murati, kurse kjo e dyta është e tepruar. U pajtuat njërë me njëri tjetrin, kjo ka rëndësi. A të trashgoheni. Mirë, asë një të vërtet nuk ishte asë në këto lajme që kanë qarkulluar për Muratin, të pak të në këtë po na thot veta i këtu në studio, po. Kështu që për ne kjo është e rëndësishme, që Murati tjetë i sinqert edhe Ola gjithashtu tjetë i qetë edhe e lumtur. Mirë, ndërko, në studio na mungojnë edhe Lediana, edhe me Vlani, por javën e ardhshme do t'i kemi prezent në studio për diskutuar më shumë për marrëdhënien e tyre, se ku po shkon kjo marrëdhënie, edhe për na thënë edhe ata përgjigjet përfundimtare. Çfarë? Kemi lajme të mira? Po nuk e di, javën e ardhshme po themun që do jenë ata, kështu që do i dëgjojmë javën e ardhshme se çfarë lajmesh do t'na japin. Ndërkohë që në studio na është kthyer Geliani. Përshëndetje Gelian, si ndihesh? Përshëndetje Gelian. Mirë se vjen. Si ndihesh tani pas gjithë zhurmës së madhe? Zemra e plagosur. Ja, sepse punë jena. Nuk e ke marr fare keq të themi? Si ta mesha keq? Çdo gjë e ke marr me sportivitet. Sportivitet, sa se kam dalun keq, kanë dalë ato persona, kështu që. Çto mendon? Shumë mirë. Okej, gjithsesi Gelian, meqense sot je prezant në studio, unë do doja të që të ndaleshim edhe tek rrugtimi yt, po themi, deri në këtë moment në Përputhen, sepse ka qenë pak i çuditshëm edhe me ndërlikimet e veta. Ti fillimisht ke patur një takim me Sarën, i cili shkoi keq. Më pas ka patur edhe debate të tjera të mëvonshme tuat që linin të kuptonte se kjo marrëdhënie ndoshta nuk do rregulloje asnjëherë. Për shumë kohë ti ishe në hije, nuk ishe takime me vajzat e tjera derisa në një moment të zgjesh Sindin në takim. Dhe pikërisht në takimin që ti bëre me Sindin, ku të gjithë pam një takim që ndoshta mund të kishte shpresë, një takim që shkoi shumë bukur dhe Sindin e pam shumë ndryshe se në çdo takim tjetër, në fakt një takim romantik për Sindin. Ndodh që në atë puntat fillojnë rumurat e Sarës dhe pikërisht në takimin tënd me Sindin ajo shpreh pëlqimin për ty, thotë që nuk do dalë asnjë djalë tjetër dhe deklarohet për ty, krejt papritur. Ju thatë se marrëdhënia juaj ishte rregulluar gjatë qendrimit që keni pasur me njëri tjetrin në backstage etj etj. Megjithatë, më vonë, pak ditë më vonë edhe ti u deklarove për Sarën. Shumë debate ndodhën po prapë edhe në studio edhe në marrëdhënie me Sindin, sepse e gjithë kjo ishte ndoshta një marrëdhënie e lëmë pezull mes teje dhe Sindit. Ndoshta nuk do kishte asnjë histori mes ju të dyve, por u ndërpre aty ku askush nuk e priste, gjithsesi. Ndaj sot do donim që Sindi dhe Geliani të kishin një përballje me njëri tjetrin për të sqaruar të gjitha ato që ndoshta kanë mbetur pa u sqaruar, sepse po ta kujtoj edhe takimin tuaj, shumë pak u fol për takimin tuaj, megjithëse ishte shumë i bukur, sepse ndërkohë të gjithë vëmendjen e mori deklarata e Sarës. Kështu që do t'ju dëgjojmë sot ju të dyve çfarë keni për t'i thënë njëri tjetrit, Sindi dhe Geliani. Por sa po vendi të bëhet gati për përballjen tuaj, unë do t'ju ftoja të gjithëve të merrni nga një Golden Eagle. Dhe të bëjmë gëzuar të gjithë me pijen energjike që ne e kemi çdo ditë këtu në Përputhen, pija më e shitur në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Ne marrim për ditë energji këtu në Përputhen me Golden Eagle. Dhe jemi gati tani të shohim takimin me Sindit dhe Gelianit. Të thosh. Ke diçka për të thënë? Tamë. Po më folë? Okej. Para ca ditës kishe postuar story në duket. Mhm. Që ishte story? Ishte kundër përgjigje asaj që ti ke bërë për mua. Që kam bërë për ta? 4 minutë që me Sarën. Po? Prishja ta kemi tonë. Më vonë, më ka prekur që më hove që në takimin me Sarën që dojet në puthje. Dhe dhe temi ishte një shkak pasoj. E dim sa e vërtetë është, e kemi parë gjithë. Kështu që mendoj se u qartësove edhe për storin? Ja. Nuk qartësove. Okej, pra. Bona. Qa ndodhe në gjitha, ta kim janë shkoja. Ishte shumë bukur, di sa momentin që u deklaru Sara. Ndodhe ato që ndodhe. Në kërse jam pendu për ato që ndodhi, sepse si kam bëti që kam ditë që më kam bëti që pëlqeu dhe atë gjë që unë doja në atë moment. Sigurisht që mos kam dashur të ofendoj ty, për kundër zi. Dhe ku bëti takimit ka koha 2-3 herë falë që më falë. Sepse... Falë se të vrava? O vrave të? Normalisht ishim takim bashkë, apo? Është komentuar takimi jonë që unë s'kam lënë asni tjetër të më afrojt e shumë sa të kam lënë ty. Kështu që normalisht që mua më lëndoja e pjesë. Dhe mendoj se edhe ti e kuptove nga reagimet e mia. Për kundër se mund për nejtë tash për të afosë, për të thoshë shqipë, sepse ishte në vërtet takim shumë i bukur joni. Nuk e di të kishte, zdo kishte të ardhme. Që si dhe unë ndjeva mirë në takime për nej. Për që si të tash, sara ka qenë nga vajzat që kam pëllqinë shumë fedhje. Që të lanë hije,
Dersa zgjodha unë. Tani ja. Pastaj të përdori. Dhe jemi këtu. Gjok, përse për këtë situatës tënde, realisht në vjen vërtet shumë kesh. O mos vijë që kështë e mirë. Realisht në vjen vërtet shumë kesh. Për te i kësaj, unë gjithsesi, në basë çdo lloj historie që kam pasur me një person, unë edhe ashtu si që kam uruar edhe tjerve, edhe ty të urojë vërtet që është lumëtorin që do, gabimet i bëjmë gjithë, ashtu si që ti je përdorur në këtë situatë nga dikush, ashtu kam qenë edhe unë e përdorur nga dikush tjetër. Mirë, se tani atë fjalë e përdorur është çik kështu si e rond shumë e përdorur. Prandaj është e vërtetë ama. Që këtë nuk është. Dëgjoj, vërteta se... them gjithmonë, po është e bukur kur thuhet ashtu siç është pa filtre. Okej, okay, ashtu fol pastaj të folën. Mbrova. Mbrova. Okej. Okay. Ajo fjalë e përdorur sa është e tepër shumë. Në fundit. Unë deklaratën e hoqa unë nga Sara. Normalisht edhe më të kishë edhe i foto për e zem, që kishë të thjesht foto. Për e zem për mu, se më në vesh. Oke. Oke, po që të thushë e përdorë, është qikë rëndë. Oke? Okay? Nuk me ndonë se është e vërteta. Po që është e të qënë përdorë? Ku është e të qënë përdorë? Të... Ti një djatë që mendoj se ke ardhur këtu dhe ke prezentuar vetën tënde pa filtra. Ashtu si që u deklarove dhe për Sarën, sepse ashtu e ndjeve. O, ashtu jam. Nuk preferon që personin përballë të të thotë gjërat po ashtu pa filtra? Ti kuptosh? Je ti ai person që i thotë gjërat pa filtra? Jam shumë person pa filtra. Dhe po ta them edhe tani, u përdor edhe për këtë më vjen vërtet shumë keq. Sepse për aq sa të njoha, je një djalë shumë i mirë. Je shumë i ëmbël, di vërtet sillesh me një vajzë. Dhe nuk e di, më vjen vërtet shumë keq. Nuk e meritoje. Faleminderit për fjalët që të Kaj shumë zdi që tonë, s'kam qatë të falë. Të respektoj e vajzë në vërte shumë e mirë. Po që, ka shumë. Që të respektin edhe unë për ty atë. Nëse nuk kene diçka tjetër për të falë... Bora, në që zdi, nuk kam qatë falë. Nuk kene që atë flisë në më minëri tjetërën, oke, mund të ulleni në vëndet tuaja. Mirë, do doja t'ju jepja atë disa informacione për Perla Shop. Perla Shop është zyrtarisht butiku më i madh dhe më i besuar online, i vetmi me mbi 250.000 ndjekës në Instagram dhe natyrisht vendi ku mund të bëni porositë tuaj pa u shqetësuar fare për cilësinë, sepse ata sigurohen që cilësia të jetë gjithmonë më e mira. Tek Perla nuk ka klientë të zhgënjur, sepse çdo produkt i tyre reklamohet nga modelet e faqes në detaje me foto dhe video reale. Cilësia e produkteve dhe cilësia e shërbimit janë dy pika të tyre të forta. Dhe si që është bërë zakon tashmë, Perla vjen çdo javë me një lojë shpërblyesje për të gjithë ndjekësit e saj. Ajo që duhet të bëni është të shkoni tani në profilin e tyre në Instagram dhe në story sapo është postuar një lojë që mund t'ju bëjë fitues të një veshje e falas. Mjafton të gjeni 5 përgjigje të sakta për 5 pyetje rreth përputhen dhe fituesja mund të jesh ti. Bora, mund të marr pjesë edhe unë se më duket se pyetjet nuk kanë shumë vështira, ndoshta fitoj një veshje. Pa tjetër që po, ju ftoj të gjithëve të shkoni tek Perla Shop në Instagram dhe jo vetëm të merrni pjesë tek loja shpërblyesje, por të hidhni një sy edhe koleksionit të ri me një larmishmëri produkter si asnjëherë më parë. Njëherë klientët tek Perla, gjithmonë klientët tek Perla. Kjo është moto e tyre. Okej. Okay. Do duaja të ndaleshim edhe tek postimi që bëri Cindy në Instagram në lidhje me Gelianin. Çfarë doje të thoje me atë postin? Doja të thoje që çka ka bërë se ne se dimë, më fal, se mund ja, do ta shohim tani. E gjithë ironia e postimit tim ishte në kuptimin që u tregua në thonjza, në sipas mendimit tim, u tregua pak se i papjekur për pjesën e deklaratës shumë shpejt dhe siç e thash edhe në takimin 4 minutë, u përdor nga dikush tjetër, duke i dhënë fund diçka që nuk i dije se si mund të kishe shkuar. Megjithatë, ishin zgjedhjet e tij dhe i respektoj. Kështu që kam gjë më shumë për të shtuar. Për shirë njëse, e tha tani që e ktheu atë që i bona unë takim. Për kundës unë, ku bona, ku bona e mesarën, unë i kërkoha fali, i thashmë fali, në vërtisht takimi bukur, për që... Me gjitha të duhet kuptuar edhe pozicioni i sindit, që në atë situatë, mas një takimi shumë të bukur, brënda emisionit, ty të mërë vëmëndjen tërsisht një vajz tjetër. Këtoj, po, s'ki që pëse të bonde në atë moment, tani, du di shka që... Unë e kam vërtetuar këtu që jam një njeri që marë hak për gjërat. Nuk e më gjohë, fal. Unë kam vërtetuar këtu që jam njëri që marr hak për disa gjëra. Normal që nuk e çoj në ekstreme, po një ironi. Një ironi unë e bëj për vete, sepse vërtet unë ndjeva keq. Të merr hak nëpërmjet atdheut.
akoma vazhdon për sa i përket edhe pjesës së Adheut se u prek edhe dje, nëse ai vërtet është larguar për të marr hak ndaj Gelianit për mua, siç e tha Antonela dje, do doja që ta falenderoja shumë publikisht. Edhe ti thoja që ashtu siç më ka thënë ai mua që do të jetë gjithmonë pranë meje deri në fund të jetës, ashtu do mket edhe mua pranë. Faleminderit atë. Çfarë thotë? Nuk e kuptova shumë në fakt, janë shumë të ndërlikuara këto marrëdhënie dhe këto lidhje që ju bëni mes njëri tjetrit, hyn dikush për t'i marr hak dikujt në lidhje me dikë tjetër. Atë që tha Antonela dhe mua më bëri të mendohesha goxha shumë. Duket është fakti. Dhe nëse është e vërtet, po them edhe një herë, unë e falenderoj vërtet shumë nga zemra. Dhe ty Adheu të ka thënë që do jetë pranë teje deri në fund të jetës dhe këtë premtim po ja jep edhe ti që do jesh afër tij gjatë gjithë jetës? Publikisht tani. Ju jeni dy miq të mirë? Mund t'i bëj një pyetje Sindi? Pse? Nuk sugjeroj dot. Sindi një pyetje kam. Më fal Arjen. Pse ndjen që të marrë shak për Gelianin për arsyet e tua dhe nuk ndjen të marrë shak për Adheun që u kthye këtë në emision dhe ty nuk të llogariti fare që ishe këtu? Ndërkohë që jashtë ishi takuar gjatë mungesës së atë. Nuk kam dëmend. Dëgjoj, është si e shef ti perspektivën, domethënë se si u solla dhe u me mua këtu. Pse ke diferencë? Nëse do të bëj me simpatinë tënde personale apo? Ja pra po ta them Marian. Se si e ke parë ti situatën time gjithmonë me Adheun apo me djemt këtu, është një aspekt se si e shef ti. Unë për vete asnjë nuk e kam llogaritur që Adheun nuk më ka llogaritur. Përderisa në takimin tot 4 minutësh, të dy e lam pezull historinë ton. Atë që kishim. Para gjithë. Masit la i pezull e le pezull. I precizojmë pak se Antonel, jemi në programi dhe kaq çfarën publikon kjo është ideja. Kaq shumë të gruen kjo pjesë. Absolutisht. Unë e kuptoj që ti je xheloze për mua në lidhje me çka kam unë me Adheun. Shoqëri mi si ajo që do ishe me dverdhë. Mua më vjen vërtet shumë, po e ke bërë dhe për herë tjera, e ke bërë me Aledianën, po e bën me tjetër kënd. A e kupton Antonel që po bëhesh e mërzitshme, po bën të njëjtën loj? Mjaft të sulmove mua për gjëra koti. Mirë, ta shoh se çka kam unë, se çka kam unë. Të lutem lëre Antonelën se e kuptohet edhe reagimi i saj. Por si është situata jote me Adheun? Domethënë është një gjendje pezull? Jo, don tjetë ende pezull, jo, apo dhe sa në momentin që unë thash që unë nuk e shof më vetën ta, dhe unë e kemi ngellë mishtë mirë. Kaq. Ok, të tjere, qëfar kam për tënë? Unë nuk flasë, do të... Se nuk fletë, Juli? Do mes mua i zihemi, mes shkurti të zoom, mes marci të zoom, mes prillë të zoom, erdi mes i maj tani, më mirë ta mil gojnë. Ka artur momentin që prapë kesh në një gjumë e sindi, no? Në herë në mua i zihemi, kështu që... Juli, nuk do zihemi, të betojmë, nuk do zihemi, po thuaj mendimin tëndë. Ja ta di gjënë, ta kërkon vetë sindi mendimin tëndë, Juli. Në një më thëmë, e tha vetë sindi, tha që Adheu për të marrë hak nga Gelianit që mori Sarën që do mirë ka Antonelën, edhe kur Barcelona fitoj me Real, ndaj e fitoj së PSG-a zhjurin. Oke, mirë. Për marrë si shaka. Oke, Antone. Nuk kuptoj Bora, këne i thëtë Gelianin vjen keqë për qatë kanon, këne i thëtë mire ke, se ti zgjolla të në vend temin. Jo, a i e meritoj atë që i ndodhe. A ma mund vjen keqë. E kupton? Nuk i vjen keqë. I vjen apo si vjen? Ok, transformoni fjallë, transformoni fjallë të sindi. E vërteta, pa filtra, pa... Kjo është publik i dashur, kjo është sindi që gjithmon viktimizohet. Me një fjallë me një fjallë të qarë, është tjetër qashtu në skenë, është tjetër qashtu në backstage. Sindi ka një karakter që ju si publik nuk e keni parë do për 7 muaj. E kjo të herë se nuk e disha kisha bërë. Të lutem mos ofendo, Antonel. Pse? Qa ka karakterim? Qa ka karakterim? Së më pëlqen karakterit. Qa ka pra që së të pëlqen karakterim? Se i shalas të bjen të... Më falë, më thuaj shumë mirë, më thuaj me fjallë. Nëse do isha Sindis, do i thoja kur Antonele se i gjelonte për mu se është pasens. Për balu, Antonele. Je, pranoje, dhe pik. Mirë, gjithsesi, kemi mbritur në fund të pjesës së parë të programit. Për sot sigurisht që do të kemi edhe momente të tjera që do të diskutojmë në pjesët në vazhdim të programit, por përpara se të kalojmë publicitet do të ndalem fillimisht tek Bini Profesional.
Kompania Vini Profesional operon në tregun shqiptar prej 12 vitesh në fushën e bukurisë me tregtimin e produkteve të perukerisë dhe kozmetikës, si edhe pajisje apo arredimin e qendrave të spave dhe salloneve të bukurisë. Sot do të ndalemi tek linja ekskluzive për kujdesin estetik tek meshkujt. Linja e parë është Nishman, më e shitur aktualisht në rajon, përmban mbi 80 lloje produktesh të kujdesit për meshkuj si shampo, stilues, flokësh, vaj aromatik për kurimin e mjekrës e tjerë. Linja e dytë është Rich by Rick Ross nga këngëtari me famë botërore Rick Ross. Produktet e kësaj linje luxury përbëhen nga havjari, shampanja dhe kafe Kona, duke i dhënë 5 yje kujdesit për veten tek meshkujt. Vlen për t'u theksuar që çmimet janë ekonomike në raport me cilësinë që kanë produktet e kompanisë Bini Profesional, e cila gjendet në 3 vende, në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Produktet e kësaj kompanie mund t'i porositni online edhe në faqet e tyre të Instagramit që i gjeni të poshtënuara në ekran. Kalojmë në publicitet. Shkarkoni aplikacionin e ri. Për Puthen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi kryer në pjesën e dytë të programit, ku si që tash sot do kemi momente të ndryshme që do të ndalemi, dhe në këtë pjesë të dytë do të ndalemi tek takimi i Anit, i cili propozoi 4 minuta Antonelës, dhe ajo pranoi. Kështu që vetëm pas pak do të shohim këto 4 minutë tuaj, por sa ju të uleni në përvendet tuaja, ndërkohë unë po jap edhe disa informacione për Brand Intimo. Brand Intimo, butiku më i madh online në Shqipëri që ofron një gamë të gjerë rroba banjësh duke filluar nga fëmijë deri te gratë e moshuara me cilësinë absolute pa patur frikë për të bërë porosinë tuaj të sigurt, pasi çdo model rroba banjësh Brand Intimo është siguruar t'ju asjell të veshura në modele shqiptare për t'ju dhënë besueshmërinë që ju meritoni, foto dhe video reale për çdo model që ju dëshironi. Kështu edhe ju krijoni ide tuaja fikse për modelet më të përshtatshme për veten tuaj. Jemi në pragun e çeljes së sezonit të verës, e ku më mirë se tek Brand Intimo mund të gjeni koleksionin më të ri të rroba banjove për të nisur mbarkë të sezon. Aristela, më thuaj pak si po shkojnë blerjet e tua tek Brand Intimo? Bora moj bora, të të flasë për Brand Intimo, gjithmonë më qesh fytyra kur i kujtoj. Për mua aksesori më i veçantë dhe më i domosdoshëm për verën janë rroba banjot, sa më shumë të kem, aq më shumë i adhuroj. Ka një stil të veçantë që se kam parë në asnjë butik tjetër, dhe vajzat që përgjigjen në inbox janë shumë të sjellshme dhe të sugjerojnë modelet dhe masat që të përshtaten. I kam bërë shoqe aq herë sa ju shkruaj. Gjithashtu Bora dua të shtoj se përveç rroba banjove kanë dhe veshje të përshtatshme që vishen mbi rroba banjot. Kimono të ndryshme për të realizuar foto ose për të konsumuar një pije në lokal. Unë them shushu që i gjeta tani rash rahat për këtë sezon veror. Zjetet e mia doja besoj vetëm Brand Intimo, të njëjtën gjë duhet të bëni dhe ju. E po nuk ka se si mos të kesh përshtypje të mira për Brand Intimo, cilësi, korrektësi dhe shpejtësi, të gjitha vetëm tek butiku online më i sigurt Brand Intimo. Shkoni tani në Instagram ose Facebookun e Brand Intimo dhe nxitoni të bëni porositë tuaja, pasi sot kishën sjell koleksionin më të ri. Mund të porosisni nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia dhe porosia juaj vjen në kohë reale në adresën tuaj. Dhe jemi gati tani të shohim takimin e parë të Anit në Përputhen me Antonelën. Ja, Elena. Mirë. Moja bëra kaq të bukur sot. Ndoshta. Faleminderit që mban komplimente gjithmonë herë edhe në backstage, edhe kur ke ardhur. Po ja, po. Jo, faleminderit. Shpresoj nuk jeni siklet, si ta kemi parë. Nuk do sillem kaç me ty. Pak siklet, ja. Jo, ti sillu si ke natyrën tënde, s'është problem. Unë të lavoj. Ti je gjithmonë kështu dhe në jetë reale, kaq lojtare e hedhur apo varet, po. Kam çe pak bësha ka ironi pak kështu, bën pjesë karakterit tim. Nuk është se bën vetëm për këtu në studio. Jo, absolutisht. E ka karakterin tënd dhe në jetë reale kështu. Ti si je në jetë reale? Dhe si je këtu se nuk ka të njohim shumë? Po, në jetë reale jam njëri i qetë, në fundime. Kam karakter të fort. Okej. Duhet me pas kohë që ta zbulosh. Mendon se mjafton koha deri në fund të misionit? Jo, nuk është mjaftueshme 4 minuta për të zbuluar karakterin e një personi. Pës. Jo, deri në fund të misioneve që kanë ngelur. Deri në fund të misioneve. Po, varet. Ça mendon se të bashkon me mua si tip kështu, se pak a shumë njef, unë nuk njoh ti. Po, mua më pëlqejnë femrat e hedhura që duan si të duken, duan vëmendje. Më pëlqejnë këto lloj femra. Dhe unë e japë të vëmëndi. Ti të këmua ke në i vetje për të njofë më tepër? Nuk e di. Nuk e di. Se di, ndihem pak shumë cikletë.
Ja, si kleta mund. Po, se s'kemi nuk kemi ulkur me fol, me ba muhabet. Ti ke shumë eksperiencë, ka lua shumë eksperienca me çuna dhe duhet jesh më e lirshme. Jo, e lirshme jam, po nuk din nga t'ja filloj, sepse 4 minuta nuk mjaftojnë me njoft një person. Ja, ndoshta po, po thua që mund t'kemi dhe një takim se jashtë. Se di. Që s'mjaftojnë 4 minuta. Nuk e di se une kam gjerë shumë e shgënjë me këtu në emision, nga gjithë djemët në përgjithsi, kështu që nuk e di. Po duhet të provosh një fjalë tjetër, mos. Një tip... Ti marrë gjithë me rrasë të ti? Po ti dherë da një po thuaj se i ke zonë të gjithë. Jo, dhe të mund kësha ngele. Gjithë jo. Po të gjithë. Tash, marrë edhe ty i bjen kjo. Ta mushim listën. Jo. Ti provoj njërë, pasaj... Po që se... Se di, ta shikojmë. Qëfarë rësi ka... Se zgjolle Olen para me jetë. Se zgjolla Olen se... Duke shumë... Shumë si e edhur dhe mendova se do vinja sikletë këtu, se kam dhe takimin e parë për 4 minutës. Nuk kishe besim të unë? Jo, kisha besim, po nda e që e vajza që thashe e hedhur shumë dhe mendova mos e isha shumë sikletë. Më ka ndodhur edhe me një djalë tjetër që menovi se do ja kalonte. Më thashë, pëlqej gocën, më fal. E pëlqej gocën kështu, po për momentin këtu në 4 minutë që është e gjithë audienca e gjitha, ndjem me sikletë. Ajo është e kuptueshme. A jam të të vunë sikletë? Jo. Jo, si të vunë. Pra. Ja do si. Pra ndaj mendova. Se kam impaktin e këtij. Mendova ordën se shumë afrimitet ka pas me ty, me thënë drejtën backstage se sa me Olën. Po. Mua afrosh gjithmonë, thoshe hajde bajmë foto kështu. Foto me të gjithë bëjmë, nuk e se të kam thënë vetëm ty, po. Por atë prisja që të zgjellë që mu direkt me ba takimin, i Olën. Mirë, do bërë pak të ishtë interesant. Duhet isha ofendu dhe s'duhet kisha pranu, por nuk e banë. S'kisha pse ti ofendu shë, se. Po zgjullë e tjetër kanë, i takon që ti më gomë arë e sërë. Unë s'jam deklaruar për ty dhe... Jo, e di. Koa juaj i mbaroj. Bravo, Antonelle, se nuk i hodhi thonjët në grypse. Ani, si unë djeve në këtë takim të ndin të parë? Si takimi parë mirë, pak në siklet, duhet ta pranojmë që ishim pak siklet. Ishe pak në siklet. Por, takimi parë dhe në 4, më këtë që dojë dhe në 4 minutës, i pa pritë fare. Ishte... Se do, mendojnë që do e kisha më thjesht në një takim më të gjatë jashtë? Po, mendojnë se është më thjesht jashtë. Antonel, ti si ishe në këtë 4 minutër, si të duke anë, duke qënë se ke njërë shumë djemë të në tjerë këtu. Shumë i brisht, më duke. Shumë i brisht. Pa. Arja, në fakt, unë jam shumë kurioze të të pyes edhe ty si e mendon ti këtë situatë, sepse na ka ndodhur shpesh që gjatë audicioneve njohim djemë që janë shumë të hedhur, marrin tërsisht vëmendjen gjatë periudhës së audicioneve, ama kur vin këtu në studio pastaj qëndrojnë më në hije. Kjo ka të bëj pak me fatin, ka të bëj pak edhe me karakterin, ka të bëj me jo me karakterin në sensin e ngushtë të fjalës, me natyrën, me tipin e personit që ndoshta kur gjendet në një studio televizive, për balë telekamere. Gjatë audicioneve, mërë të vëmëndjen e gjithve, edhe kur kishtë ndoshta pak më tepër personajë brënda një audicioni, do në të të fiton të aji vëmëndjen. Dryshon, njeri ju ka shumë raste që është, e kemi parë këtu dhe me njerës tjerë të cilët blokohen, kur janë, ose u duhet pak ko. U duhet pak ko që të fillojnë dhe të ambientohen. Ndoshta ani nuk pati mundësi këtu që të flisë ndonjëherë, dhe t'i kalon të ajo faza e pare ndrojtjes, më kujtojë për shumë blerimi, apo një të tjerë, që në fillim me ziflisin edhe unë do njëra bëja me shenje, po fol, ta një dhe, kurse këto dit nuk u mbajmë do të më gojën, dhe të tjilë janë shumë. Dhe bukës me e kanë këtë një kanë pasur një likëta. Por, është dhe qështje fati, sepse kur hynë në një fazë të kaqë të vonë të programit, është gjithmonë më e vështirë të qahen ato lidhje simpatira që janë krijuar këtu, aq më tepër kur nuk krijohet edhe një lehtësi prej pjesëmarrësve të mëparshëm, se po kur kanë gjenë një blok, atëherë çfarë do bëjnë ata, çfarë do flasin? Ani, ti çfarë mendon për këtë që foli Arjani? Po unë vërtet në audicione kam qenë ai djali i hedhur, i kapur me të gjithë, kemi qenë dhe shumë çuna aty, bishan sy, po këtu nuk e di, deri kur ia fut program. Çfarë të kompleksoj këtu brenda programit? Si da të nuk shprehem do të lirshëm. Është edhe efekti i kamerave që kam për herë të parë. Kështë Antonelën për para. Të njësë shma Antonelën direkt?
Ne shkreta më ndolla për mirë. Sërse kam një vajzë më parë, se kam herën e parë që kam pas një vajzë, po është në studio, e kam. S'ke pasi kjo vajzë më parë. Gjithë kohës, po temi ke patur ndo njërë nga vajzat, vajzën tënde të preferuar, po nuk ke guxuar të ndërhyrë, sepse ndoshta ajo ka patur takime me të tjerë? Unë kur kam hyrë, kam shprehur pëlqim për Antonelën dhe Sarën. Po ndërkohë sot zgjodhe Olën. Pas zgjodha Olën për efekt se shpjegova dhe në takim 4 minutë me Antonelën. Mendova se do ishte Antonela që të gatmuste shumë dhe thash po si jeni vajzë më të butë. Olën. Ja të shpëtoj. Është më rrezikshme se unë ajo që rrinuar. Okay, mirë, mund të jetë kondicioni i mbuluar. Mirë, në fund edhe të këtij sezoni sigurisht që donim t'i japim mundësinë të paktën këtij djali që nuk ishte patur asnjëherë një takim këtu brenda këtij programi, ndaj edhe sot ishte ky 4 minutësh për ty. Urojmë që për kaq sa ka ngelur të të iki ky sikleti edhe këto komplekse që ke këtu në program edhe tash i është faktë këtë pjesë të fundit. Kështu që jemi po Aristel. Jo, desha them një gjë. Po ka një tjetër të flasi tani ose të heshti për gjithmonë? Po ka një nga këta që i ka ngel merak? Qa do të dëgjohë? Ani ishte aji që s'kishte bërë asnjë takim. Këndu një merak tjerë? Jo, unë jo, po them që ka që kam fjallë brazë. Në të dëgjohë, jo, jo, jo. Unë merak, mos po prisit diçka ti? Jo, se ka merak, diçka e them, e shpre, nuk e mbaj për vete. Në regull, vetëm për një mos në banim. Në regull, jemi kështu në fund edhe të pjesës së dytë të programit, për pare se të largohemi, do t'ju jap disa informacione për acetamol, dhe më pas në pjesën e tre do t'kemi sërish momentet të tjera. Acetamol. Nëse ndjeni dhimbje koke, dhimbje muskulare, dhimbje dhëmbi dhe dhimbje menstruale, vjen zgjidhja e shpejtë dhe e sigurt acetamol. Gjithashtu acetamol redukton mësëmirë dhe ka efekt të shpejtë në uljen e temperaturës në gjendjet virale, përfshirë edhe gjithë llojet e gripit. E gjeni në çdo farmaci në formën e tabletës për të rritur dhe në formë shurupi me pika në gojë me shije të pranueshme për fëmijët e vegjël deri në 2 vjeç. Formati shurup është ndihmë e madhe për bebat dhe nënat e reja. Që fëmia mos të ketë temperaturë ose dhimbje që vijnë pas vaksinimit apo edhe gjendje të tjera gripale, zgjidhja është ky shurup që nuk është e nevojshme të gëlltitet. Mjafton të hedhësh pikat në gojën e fëmijës ose në pjesën e brendshme të buzës dhe ajo përthitet shumë më shpejt nga mukoza e gojës. Kjo është ajo çka e bën këtë shurup më të lehtë në përdorim dhe më të shpejt në veprim. Përpara përdorimit lexoni me kujdes sozimet dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. E gjeni në çdo farmaci pa recetë. Acetamol, produkt origjinal italian, sjell në Shqipëri nga distributori Incomend. Kalojmë në publicitet. Shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen. E gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi këtyre në pjesën e tretë të programit dhe ky është një moment shumë i bukur dhe shumë i veçantë në fakt. Do të vijë një surprizë nga një ish konkurente për një konkurente të Përputhen. E shohim. O mora. Happy birthday. A të votën? Edhe në qirë. Êshtë ditë lindja Olës. Êshtë ditë lindja Olës, për ditë lindja në Olës të hapëm këtë program. Në nërësa torë. Ja, të vjerë dhe Murati me një super torë për ditë lindja në Olës. Bravo! Bravo! Dhe ndërkohë, Murat, ndimove dhe Jasminën për surprizën tjetër që kishte përgatitur. Po, si ishte pak rënd, torta, sa ishte që nafë kosta. Okej, Murat, ullu në vëndin të. Një surprizë shumë e bukur që vjen nga Jasmina për Olën. Për ta inauguruar dhe deklaratën tonë me njëra tjetrën. Ose jetë shumë që e bërë ta. Që është kjo deklaratë, moj Ola? Që kjo duar? Ola, rëzik shumë. Po, këtu... Shumë bukur, vajza. Jasmina, e ja ullu këtu në kraun tim, ti diskutojmë njërë të gjitha këtoj që pëndodin, se të ishte shumë e bukur e gjitha, por ishte një surprizë për ditë lindjen e Olës e kërkuar nga ti vetë që ta bësh këtu në program. A është kjo një shenjë paqe e mes ju të dyjave? Kjo është një shenjë paqe sepse gradualisht jemi pajtuar me njëra tjetrën, edhe po na pyesin e po na binin shumë qafë që po pse se pranoni, pse nuk dilin publikisht, dhe ku më mirë se ditë lindja Olës për të festuar dy gjëra në një ditë. Ola, e prisje këtë? Jo, në fakt nuk e prisa, por nga natyra Jasminës diçka po bluante, se e ka pa gjithmonë. Historikisht duhet ta bëj një surprizë diçka që ta kujtoj tjetrin. Thank you.
Okej, mirë, do doja të ndaleshim pak më gjatë në këtë marrëdhënien tuaj të Olës edhe të Jasminës për të diskutuar të gjitha, po ta kujtojmë edhe një herë që prej fillimit fare se çfarë ka ndodhur me ju të dyja. Kështu që do të kemi këtë përmbledhje në këtë insert dhe më pas kthehemi për diskutime. Shkryare o Bora, së shikoj njëri. Unë jam Ola. Cili është nga djemë ta i që të ka rënë më shumë në sytë, të themi? Andi dhe Muratja. Andi dhe Muratja. Stogen zanë në vjeki. Stogen zanë në vjeki. Lodhu sa të duash me Andin, se s'ke ku shkon. Unë me Jasminën kam qënë shoqe. Kam 2 vjetë që më ka bekuar zotit a kem largë. Po, në bashkë prapë. Si është Jasmina, të regu pëse, pëse. Që në hyrjen të ndej ishte Jasmina jo e cila nuk të priti dhe aq mirë. Dhe më në të misja zjoar akoma, se po të zjojnë ata nuk fletë më atë. I zjoj më asë, i zjoj më asë. Në rrjetet sociale kanë qarkulluar disa video ku dukeni ju të dyja duke dalë nga e njëjta hyrje pallatit. Nuk mund t'jap llogari. Dhe duke ngritur kështu dyshime se çfarë raporti keni ju të dyja. Se ku unë jetoj dhe pse dalun poshtë për të marrë ushqim. Unë kam sqaruar, kam qenë në banesën e një personi të njohur që mund ta bëj publik me mesazh, me voice, me çdo gjë, nuk e kam problem. Prandaj më ke pranuar për gjithë ato vite në shoqëri se jam toksike. Po. Marrëdhënia jonë është në prend në komunikimin time, super përfundim. Jo, ka qenë komunikimi në telefon. Arrogant. Arrogant. Po, po, na vash avash e bëre ti. A ka një ripajtim mes ju të dyjave? Ne kemi aktualisht një të në shoqëri. Komunikimin na e mundsua ti. Nuk kam dhe një hatërmbetje aq të madhe kundrejt Jasminës. Se kush do jetë arsyeja këtu dhe FBI duke gjënë dot, është e kohë të rinë të kërkojmë se edhe ju s'keni për ta thënë kurrë. Mirë, gjithsesi, të themi edhe në rastin tuaj do e tregoj ku ana se do bëheni prapë shoqja apo jo, megjithëse Jasmina më duket shumë e prerë. Gjithë debateve në fakt që ju keni patur her pasire këtu në studio me njëra tjetrën. Me gjitha të, ta marim pak të gjithën për pare se ju të takoheshit në program. Sa ko kishit pa folur me njëra tjetrën? Gati 2 vjetë. Dhe qëfar ndodhi më pas, pas gjithë debateve këtu? Moment që ne dollëm në televizor duke u hakuruar me njëra tjetrën, shoqia përbashkët normal që do futej sepse nuk jemi të vogla dhe po e tepronim. Do e tepronim akoma dhe më shumë se që tepruam. Kështu që ulëm në një bisedë miqësore, edhe kuptuam që kemi më shumë gjëra pozitive kur jemi bashkë sesa kur jemi vetëm. Dhe kjo është kthyer në një miqësi të ngushtë siç e keni pas më përpara? Akoma dhe më fort sepse të dyja nga ne kemi ndryshuar ca gjëra të karakterit që më përpara nuk e ulnim hunden. Okej, Ola. Çdo më thuash. Ç'të shtoj më shumë, uni sa të gjitha. Sa të lumtura dukeni ndërkohë që shihni njëra tjetrën, ne keni torturuar veten kaq gjatë nuk pa folur me njëra tjetrën. Nuk e di, thjesht edhe unë jam shumë e lumtur që jam prap, kam një miqësi të fortë me Jasminën, dhe akoma më të fortë kësaj radhe. Mund të themi që u desh ky ritakimi juaj këtu në Përputhen që ju të pajtoheshit me njëra tjetrën? Na u desh sepse asnjëra nga ne nuk do i fliste kurrë njëra tjetrës. Domethënë asnjëherë nuk ballafaqoheshim, asnjëherë nuk uleshim në të njëjtat kafe, dhe nëse rastisnim, njëra nga ne do të çojmë patjetër. Okej. Okay. Mirë, mua më vjen mirë në fakt që ka një përfundim pozitiv mes dy vajzave dhe shoqëria e tyre është rikthyer. Është gjithmonë mirë kur dy persona që ka aq më tepër kanë pasur një miqësi, një raport midis tyre dhe që është ndërprer kur gjërat kalojnë dhe kthehet miqësia, thelbi që ka qenë dikur rikthehet përsëri akoma dhe më fort dhe sidomos kur janë në momente edhe tensioni, si që është kur gjëndesh një emision televiziv të përditëshëm, apo në momente tensioni kur gjëndesh në situata sentimentale, ndjenjash të komplikuara, si Jasmina, se Ola i ka pak gjërat si më në Terezi, të themi, dherë tani. Më dherë tani. Dherë tani. E Jasmina, si me ndonë ti? Si po e përjeton këtë situatë të ndën, sepse jo rastësisht ta thash këtë gjë, nga që këto ditë e fundit kam dëgjuar diçka në lidhje me ty dhe me Andin. Në të them të drejtë, nuk është se dua të flas shumë rreth situatës, por që ditem diçka për çdo lloj konkurrenti që është tu brenda që shumica, me sa kam kuptuar, janë ndryshe kur ndizen kamerat dhe ndryshe kur fiken. Është njësoj sikur ajo pjesë e karakterit që ata tregojnë këtu, ndizet moment që ndizet kamera dhe jashtë fiket moment që nuk i kanë kamerat.
Nuk të kuptova. Por le shumë në vjetë përgjithshme me këtë, u mundove të thoje diçka, po... Më shkurt dhe më qartë është që personi në fjalë që unë zgjodha të kisha në krah, ishte ndryshe këtu brenda dhe ndryshe jashtë. Dhe me kalimin e kohës ndryshoj shumë, duke pasuar edhe ngjarje dhe fama dhe vëmendja, mendoj se nuk i bën dhaq mirë. Do të thonë ju për momentin jeni shkëputur, nuk keni kontakt me njëri tjetrin. Pas daljes nga programi ju patët një periudhë që frekuentoheshit me njëri tjetrin, dilnit me njëri tjetrin. Po, por nuk është se ishin gjërat njësoj. Domethënë, ishte frekuentimi, po fjalët mbeteshin po të njëjta që jo nuk bën, jo bën, domethënë ishte akoma në më dyshje. Edhe pse me veprime ishte totalisht kundra fjalëve, me fjalët ishte akoma në më dyshje për marrëdhënien. Derisa kundra fjalëve si do të thotë? Në kupton që me veprime sillej sigurisht i dashuri, ndërsa me fjalë ishte totalisht gjëja tjetër, i ndryshëm. Mm-hmm. Okej, okay, më vjen keq që derisa çfarë ndodhi, Bora, se nuk e kuptova. Derisa një ditë të bukur mora vesh. Jo, nuk është se jemi zënë, thjesht nuk më kishte treguar që do ishte ndihmës i një shoqes që as nuk e ka shoqe. Bëhet fjalë për të njëjtën vajzë që ti ke qenë gjithë. Bëhet fjalë për të njëjtën vajzë që unë kam përmendur shumë shpesh. Nuk ishte xhelozi, ishte puna respekti, se në moment që ti nuk e as gjë për të fshehur, më thjesht mund të më thuash që un jam pjesë e kësaj, do bëj këto se do bëj atë. Dhe në moment që ai kape me diçka të gabuar, thonte që a fillove prapë ti me këto tuat? Dhe unë kam marrë vesh nga një foto në orën 3 të mëngjesit nga një prej personave që ishte pjesë e xhirimeve. Ti vish në ndihmë një shoqe që nuk e ke shoqe që aktualisht i e paguar për të marrë për të bashkëpunuar me të dhe mbas një muaji sërish të frekuentohesh. Për mua nuk është normale dhe kushdo femër që thotë që është normale nuk do ta pranonte. Do ta bënte sa për sy e faqe që po e ka në rregull ai, por nuk e ka. Kështu që nga ai moment, vetëm kjo ka qenë arsyeja që gjithçka është mbyllur mes ju të dyve, të themi? Po, sepse është pyetur mbasi është larguar nga festa ditëlindjes së një ish konkurrenti, është pyetur që ku po shkon. Dhe ka thënë që jam s'ndihem mirë, po ikin në shtëpi diçka të tillë dhe ka përfunduar në Vlorë tek vajza në fjalë. Kështu që për mua këto nuk janë normale. Megjithatë më vjen të them që ju këtu keni qenë gjatë gjithë kohës edhe jemi gjithmonë edhe me këtë shpresën që ndoshta gjërat rregullohen dhe ndoshta ju pajtoheni sërish me njëri tjetrin. Po, ndoshta nëse gjendë një justifikim më të pranueshëm dhe më të besueshëm, ku i diet. Okej, okay, Jasmin, nuk di çfarë të them tjetër. Megjithatë ti si ndihesh pas gjithë këtyre gjërave, je zgënjur që le programin për Andin? Jo. Jo, as pak, sepse ndjenjat e mia nuk është se ndryshon në varësi cilëve të dikujt tjetër, jam zgënjur po. Po që për gjithë çfarë kam kaluar këtu brenda nuk pendohem. Okej, okay, më vjen mirë për këtë të faktën. Tani të rikthehemi pak ditëlindjes së Olës. Një kuvesh të ston këtu në studio se na duhet patjetër që ti konsumonim edhe këto biseda për sa kohë gjithandaj në çdo portal të mundshëm kanë qarkulluar diskutime, lajme lidhur me marrëdhënien tënde me Andin edhe fakti që ti e bëre publike vetë nga Instagrami yt prishjen e marrëdhënies. Sepse kishte ardhur koha që për të diskutuar sigurisht në këtë moment, megjithëse nuk do donim që të ndërhyrim shumë te ky moment tjetër i bukur që ty po të ndodh me shoqen tënde. Për cilën mendove këtë surprizë kaq të bukur. Ka ardhur me një tortë shumë të madhe këtu. Janë të gjithë personazhet e përputhen. Të lumshi duart. Ai indir. A kënaqë shpirtin edhe barkun për një çik. E gjeni veten në këtë tortë njëherë, e kuptuat kush është njëri, kush është tjetri? Djalë me flokë gjata nuk ka atje, po. Do ham tortën, pak se punë madhe. Të ham tortën njëherë, shkoj kjo ja vetëm me torta, shumë se bëhet. Torta në një herë na keni mësuar kaq vërtet. Tani Ola, hajde pak këtu. Ti gjejmë bashk personazhet, cilët janë? Face recognition. Le të fillojmë nga krye. A ke jam unë? Aha, këtu je ti. Këtu është zoti Murat. Zoti Murat. Është shoqja ime Jasmin. Mariani Tunja Teta. Zoti Murat. Bora, kameramanet. Olsa, Leila. Eri. Eri. Okej. Antonella... Erioni regjizori, që ti specifikojnë pak gjëra. Po, tani pritëse, këtu jam më mdyshja. Sara, Aristela, Antonella, Lediana, Simi. Është, po. Sara me flokë të shkurtra, Aristela... Po. Po si janë të tëra? Ja, ti themun nga është Lediana. Është Lediana, është Cindy, është Antonella, Aristela dhe Sara në fund me flokë të shkurtra. Ah, Sara, po Sara në kam vërsi zyrtare. I ndronë flokët Sara shpesh, pra ne konfuzorë. I gjetëm edhe personajët. Okej, Ola, mund të ulesh? Edhe në qindë. Edhe në qindë, Ola. Bërë, të tregoj edhe programin, kemi dhe zgjedhjet e vajzave për të bërë tani në këtë moment, kështu që në fund fare do rehatojmë dhe ham tortën, kështu që qetësoni çuna.
Ndërkohë që duam ta falenderojmë edhe Jasminën për këtë surprizë kaq të bukur edhe për këtë atmosferë kaq të bukur që solle këtu në program. Faleminderit juve për mundësinë. Edhe më kishit munguar të gjithë. Faleminderit shumë. Paktën më rikthyeni si atë themi në fund, pavarësisht si mund të kemi mbas një të keqë, ka gjithmonë një të mirë. Patjetër që po. Jasmin, faleminderit që ishe sot. Faleminderit juve. Ndërkohë Ndërkohë unë do t'ju jap disa informacione për Acha Iwan, sapo vajzat të bëhen gati edhe të më shkruajnë ato emrat për emrat e djemve që do dalin në takimin javën e ardhshme. Kemi mbritur në momentin Acha Iwan, i cili këtë vit mbush plot 5 vjet që është hedhur në treg si produkt. Antonela, mund të bësh një përmbledhje për gjithë ata që po na ndjekin në mënyrën e përdorimit të ti? Me shumë kënaqësi Bora, përmbledhjen po e bëj nga eksperjenca, dihet. Është pak keq derisa ta nisni çajin se pastaj nuk e lini më, ju stimulon vet ideja që më në fund keni gjetur një produkt 100% bio, pa efekte anësore dhe pa përmbajtje kafeine. Po rregullat e konsumimit të tij gjatë ditës cilat janë? Dihet, pihet 2 herë në ditë në mëngjes dhe në drekë 30 minuta para vaktit. Rekomandohet që të menjanohen disi brumra, sheqerna dhe alkooli që të japë më shumë efekt. Antonela, rënja në peshë, ishte ajo që kishe parashikuar? Shiko Bora se ma kujtove, targeti është nga 6 deri në 8 kg në muaj, por rënja në peshë varet shumë nga metabolizmi i njeriut. Dikush bie më shpejt, dikush bie më avash, dihet, pak durim dhe pak përkushtim arritet çdo gjë. Që ty s'të ka munguar, besoj. Unë stimuloj të tjerët, jo më vetën time. Dhe shpejtoni të porosisni sepse ka super oferta për 5 vjetore në website-in e Acha Iwan. Ndërkohë vajzat janë gati tani. Vetëm njëra të misjelli pak letrat që t'i shojmë, Arjan t'a lë pak këtu këtë. Hajde t'i shojmë njërë, sepse kjo është edhe java e fundit e takimeve tuaj, kështu që të shojmë se çfarë keni lënë për në fund, për të siguruar plotësisht për eksperiencën tuaj këtu në Përputhen. Sindi dhe Blerim. Sërish takime Blerimi, në sen? Takimi i tret. Qa thutje? Takimi i tret rada, zi për ju. Antonela Gelian. Kjo zgjedhje, Antonel. Mbëlsira për në fund. Mbëlsira për në fund? Si janë bota një këshua, janë bërfa. Êshtë okej për ty, Gelian? Sigurisht. Pak të dili, pak. Se kujtuaj në fakt ato 4 minutë që në tuaj, që jeni takuar dhe Antonela ishte shumë në siklet. Të shojmë këtë takim të kësa jave se si do tjetë për jo. Aristela Prince, nuk ka asë një ndryshim, se ishe si në angët, Prince, ishe këshu. Po se kam fjetur një ca ditë në divaneve. Nga që s'la gruja në qëtratë? Më thuaj edhe njerë? Në figurative. Po se kemi pasur një konflikt, shu e. Kemi pasur një konflikt me njëri tjetërin? Vokë. Me gjitha të, Aristel ti e zgjedh pra princin, për të disatën herradha si me gjitha nuk jeni deklaruar për njëri tjetërin. E zgjedh për ta sqaruar, Bora. Duke ishën se ishte ta kemi fundit. Po, qëfar është kjo konflikt mes jush? Jo, nuk është se kishim në një konflikt jashtë emisionit, ishte ajo dita me Blerimin, që Blerimi e vinte në lojë duke e thënë mashtrues dhe ky në vend të reagon të qeshi. Unë mendoja se isha shumë i sigur në atë gjë që bëja. Dhe që prej asaj dite keni pasur tensione mes njëri tjetrit? Kemi folur fare. Që prej asaj dita. Fare asnjë lloj komunikimi? Jo, jo, asnjë lloj komunikimi. As për të sqaruar këtë situatë që ndodhi atë ditë? Jo, do ta sqarojmë në takim. Tani e kuptoj pse isha në angst, Prince. Me gjitha të mund të kishe tentuar gjatë kësaj periude që ti sheshoje pak gjërat me Aristelën. Nuk më ka dhenë. Nuk të ka dhenë mundësin, ke tentuar dhe nuk të ka dhenë ajo vetë mundësin? Po pëse se qëllë i tuk me lune? Që në kam më ndërdikuar se ka ishë kjo mardënja. Për mbaj si këshilë. Qëfar? Jo, për mbaj si këshilë dhe të bëqe dhe me luleve. E kam vërë edhe unë, Bora, që ka pasur një tension mi disture të dyve dhe nuk komunikonin. Sa më ka bërë për shtypje dhe duhet t'ju them këtu tani, me qenë se ti Aristela rizjo dhe princi në takim, bëri dalim, një rizjuar bën dalim, midis problemeve që shkaktohen për i qështive të karakteri dhe mos përputhjes me midis dy personave, apo një keqkuptim që vjen nga një, jo keqkuptim, po nga një qef mbetje, që vjen nga një situatet saktuar. Më thënë, problemet që nisen nga problemet karakteriale janë shumë më të thella dhe më të forta se sa ato që nga një situatë. Situatat gjithmonë mund të sqarohen. Nuk mund të jenë shkak një situatë për të mos folur fare. Ishte një situatë që unë nuk e prisja të agravoja shumë.
isha shumë i sigurt në vendimet e mia dhe nuk prisja kur që të ndikoj ajo situatë të ndikonte midis meje dhe Aristelës, po fatkeqësisht ndodhi dhe... E po u zjatë që kësi shumë, prandaj e situatë. Do të na duhet patjetër të presim takimin tuaj për të sqaruar të gjithë bashkë pastaj për çfarë po ndodh mes ju të dyve. Uroj që ti shëshoni dhe ti kaloni të gjitha këto mosmarrveshje që kanë lindur deri tani në këtë çiftin, po themi tuaj. Okej, kam edhe një letër të fundit. Ola dhe Murat shoqëruar me një zemër. Punto. Të do të rokiste. Do të shohim prap Olën edhe Muratin. Murat, e prit me padurim këtë takim? Normal që po. Normal që po. Se mund të jetë takimi juaj i fundit këtu brenda programit, kështu po, që shpresoj që të bëhet një karrige për çift aty. Ola me Ola. Doni të uleni veç nga gjithë të tjerët, po. E doni atë koltukun tuaj. Shpresoj që të ndodh. Për sa kohë e doni ju të dy, ne jemi shumë të lumtur që kjo të ndodh. Ne kështu po i afrojmë fundit të programit edhe për sot, por përpara se të largohemi, do të ndalem fillimisht tek disa informacione për strepsil. Zgjedhja e parë për lehtësimin e dhimbjes së fytit. Strepsil me mjalt dhe limon për të qetësuar fytin e lënduar. Përmban një kombinim antiseptikësh efikas për të qetësuar dhimbjen e fytit duke zbutur zonën e irrituar. I përshtatshëm për të rritur dhe fëmijë mbi 6 vjeç. Strepsil me lule shtrydhe për fëmijë dhe të rritur lufton infeksionet që shoqërojnë fytin e inflamuar e përshtatshme për ata që vuajnë nga diabeti, qetëson dhe zbut dhimbjen e fytit dhe është pa sheqer. Gjendet në çdo farmaci nga Farmanet Albania. Kemi mbritur kështu në fund të programit edhe për ditën e sotme. Ne sigurisht që do takohemi sërish nesër me Përputhen Plus 40, por gjatë javës ardhshme do të kemi shumë gjëra interesante, takime interesante dhe ndodhi të tjera që do të na shoqërojnë me të rinjt tan. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.